Po, më petashuqe dhe më le në allçi, kujtove se isha në allçi. Po qan Jezu. Jezu, po qan se nuk jam në allçi. O Jezu që s'mbush, më jap me dhunë mër djalë. O Jezu, nuk jam statuj mër, jam prej mishi gjaku. Hiq Jezu që i ke futur i gjakos gjunjt dhe gjë janë artificiale mër djalë. Në Brazil e në Spanjë, kudo. O i çmendur Jezu, me Apple more fund mër djalë. Do të urrejnë gjithë njerëzia mër djalë. Po s'ka nevojë të mëshirosh, të kryqëzosh njerëzit e pasur mor. Vetëm druvarët e gjenë sa për kryqëzime, sa për ashtu. Nuk dua të di se kush është druvari i Alketa Vejsiut. Janë druvenjtë të tjerë. Janë gjithë pasanik mër djalë, vetëm i kryqëzove. Ça dreqin je duke bërë mër djalë? Mua do të më bësh statuj. Më balsamose 100 herë trupin, mishin gjakose, ça e vrite, shyje. Edhe dje ke balsamos, ke pakosur fytyrën, ke futur allçi në lëkurë. Me acid e xheli më të fort, duri. Pastaj më pllakose. Ça jemi ne mër djalë? O, o Jezu, jemi prej mishi. Do të rrish ti mër djalë, pllakosesh. A do të rrish në allçi mër djalë? A ta mbush unë mendjen ty të rrish në allçi mër djalë? Jo, nuk ta mbush mendjen. Po durit, ja mbush mendjen të rri në allçi mër djalë. Po fute durin Apple në letër mër se janë karikaturat e njerëzimit. Shysat hajdutat. Ku kupton Apple që lekët e Alketës janë të Alketës mër djalë? Ai mban zarfet dhe vjen para meje qesh se më zotëroi gjoja, më komandoi gjoja. Problemi është që ju vdisni dhe zgjoheni mër djalë. Po, prandaj s'gjejmë derman. Ti i paskrupull dhe i paturpshëm. Apple është i paturpshëm. Merr zarfet e tjerëve se u kthyen si Alketa. Merr kartat e tjerëve se u kthyen si Alketa. Izolojnë nëpër spitale, çmendurie. Ku ke arritur me, me Aplen mër djalë? Me durin. Nuk them allçi unë mër djalë. Harroje. O debil Jezui. Fute Aplen durin letën në allçi. Sa do të rrinë mër djalë. Fute vetën mër djalë sa do rrish. O Allah. I kthyer i frikshëm mër djalë. S'quhesh më Allah, quhesh kriminel. Me debilat. Nuk quhen debila, quhen vrasës të tmerrshëm në Siri. Të ndjekin natë ditë.